Presidenti Trump ka nguruar të ndërmarrë hapa që mund të minojnë aleancën mes Washingtonit dhe Riadit, megjithatë po shtohet presioni për të vënë të drejtat e njeriut mbi interesat ekonomike. Sekretari I Shtetit Mike Pompeo ishte në fillim të javës në Arabinë Saudite, ku sipas tij udhëheqësit e vendit këmbgulin se nuk kanë lidhje me zhdukjen e gazetarit. They also assured me that they will conduct a Ata gjithashtu më siguruan se do të zhvillojnë një hetim të plotë e holësishëm të gjitha fakteve lidhur me Kashogin sa më shpejt që të jetë mundur. Organizatat për drejtat e njeriut thonë se hetimet saudite nuk janë të besueshme dhe kanë kërkuar një proces të pavarur nga Kombet e Bashkuara. They've already released contradictory information. They said Sauditët kanë nxjerr informacion kontradiktor. Kanë thënë se gazetari kishte dalë nga konsulata. Pra, sido që të rezultojë procesi I tyre, nuk do të ishte I besueshëm. Familja mbretërore saudite njihet për trajtimin mizor të disidentëve në këtë vend që sundohet me grush të hekurt. Autoritetet nuk lejojnë protesta, nuk lejojnë opinionet pavarura, nuk lejojnë sindikatat. Aktivistët thonë se Kombet e Bashkuara nuk kanë bërë sa duhet në përgjigje të këtyre praktikave. Vendet anëtare, edhe ato që pretendojnë se respektojnë të drejtat e njeriut, tregohen shumë hipokrite kur është fjala te Arabia Saudite dhe për të mbrojtur aleatin e tyre kryesor. Analisti Larry David thot se Jamal Khashoggi kishte marrë të drejtën e banuesit përhershëm në Shtetet e Bashkuara dhe Washingtoni nuk mund ta injorojë zhdukjen e tij. Mendoj se duhet trajtuar si sulm ndaj Shteteve të Bashkuara dhe demokracisë amerikane. Gazetarët kanë qenë ndër zërat më të fuqishëm që kanë kërkuar drejtësi për kolegun e tyre. Do doja që presidenti Trump, për shembull, të kërkonte me ngulm më shumë informacion nga Arabia Saudite, të kërkonte që të tregonin çfarë ndodhi. Mendoj se është e rëndësishme të shohim këtë qëndrim në nivelet më të larta të qeverisë. Komiteti për mbrojtjen e gazetarëve thotë se gazetaria e pavarur dhe kritike është në krizë në shkallë globale. Aktualisht, më shumë se 266 gazetarë dergjen në burgje në shkallë globale, 44 kanë gjetur vdekjen brenda vitit, nga të cilët 27 janë vrarë.